Si pas instat, vlera eksporteve në muajnë gusht të këti viti arriti në 27 miliard lek duke shënuar një rënje prej 22% për shkak të nënçmimit e euros por edhe nga ndikimi ritmeve më të nga dalta të inflacionit. Scanintel ka analizuar edhe një herë të dhënat e tregtisë jashtme për muajnë gusht të këti viti për të parë se cilat kanë qënë destinacionet kryesore të produkteve made in Albania. Nga analiza e shifrave rezulton se destinacionet kryesore janë Italia dhe Kosova. Me Italinë vlera eksporteve për gushtin arriti në 8.7 miliard lek, ndërko me Kosovën është 3.7 miliard lek. Mbretëria Bashkuar është e treta në radh me vlerë të eksporteve në 2.4 miliard lek dhe pasohet nga Greqia, nga Spanja, Gjermania, Maqedonia e Veriut, Kina, Slovakia dhe Malizi, i cili mbyll top 10 vëndet me vlerën më të lartë të eksporteve. Nga të dhënat mbi ndryshimin vjetor të eksporteve me 10 vëndet që kanë peshën më të madhe, shohim se Mbretëria Bashkuar ka rritjen më të lartë me 1671%, pasuar nga Kina me 432%, krahasuar me muajin gusht të vitit kaluar. Greqia, Kosova, Slovakia dhe Malizi po ashtu kanë shënuar rritje, ndërkohë Spanja ka rënjen më të lartë me 64.4%, Gjermania me 42%, Italia me 15.5% dhe Maqedonia e Veriut me 4.6%. Por çfarë ka eksportuar Shqipëria në gusht? Nga analiza sipas kapitujve, lëndë djegëse minerale kanë vlerën më të lartë eksporteve me 6.8 miliard lek, pasuar nga giza dhe çeliku me 2.8 miliard lek.